Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndiqni. Gjykata e Vlorës la në Burg Fredi Bejlerin, kandidatin e koalicionit Berisha Meta për bashkinë e Imarës në akuzën e blerjes së votave, ndërsa në një seancë në QSUT, u la gjithashtu në arrest me burge dhe e akuzuari si bashkëpunëtor, Pandeli Kokaveshi, i cili pas arrestimit pati probleme shëndetësore. Hetimin do e zhvilloj SPAK. Ministri e punëve të jashtme Olta Gjaçka ka reaguar pas gjuhës së ashpër të qeverisë greke për vendimin e gjykatës që la në burg Fredi Bejlerin. Gjaçka u kërkon fqinjve të përmbajnë deklarata dhe të respektojnë vendimet e institucioneve të pavarura të Shqipërisë. Nënkryetarja e KQZ-s Leal Papelingu i bëri thirrje operatorëve të regjistruar për përdorimin e pajisjes së identifikimit elektronik që të jenë korrekt me angazhimin e marrë përsipër dhe të mos mungojnë në qendrat e votimit ose do të hetohen penalisht. Nga 170.000 persona me aftësi të kufizuar, 150.000 prej tyre janë me të drejtë vote, por jo të gjithë ushtrojnë vullnetin për shkak të vështirësive në procesin zgjedhor. Disa persona me aftësi të kufizuar kërkuan para KQZ-s të kenë akses në votime, pasi mungojnë rampat për paraplegjikët dhe fleta e votimit me shkrip brial për të verbrit. Report Televizion sjell për herë të parë pamjet e Vilës Dukaçe në Nivicë, ku dyshohet se u mbajtën dy shokët e rrëmbyer në Saran, Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari. Shtëpia ndodhet me spemve të larta dhe larg syrit të banorëve. Një çift anglez ka mbërritur në Kukës duke udhëtuar me biçikletë nga Londra 4 muaj më parë. Ata rrëfejnë për Report Televizion eksperiencën e kaluar dhe thonë se destinacion final kanë Kinën. Mes 24 shteteve, Shqipëria do të jetë mysafirja e salonit të librit në Torino të Italisë. Prej 18 majit, vendi ynë do të përfaqësohet nga autorët e ftuar si Ermal Meta, Lea Ypi, Ornella Vorpsi dhe emrat e njohur autorë shqiptar të diasporës.